Të vendosësh para në depozita me afat po bëhet më e lëvizshme fal kthimit më të lartë. Banka e Shqipërisë raporton se interesi për depozitat me afat, si për ato në lek ashtu edhe për ato në euro, ka ardhur në rritje gjatë 3 muajit të dytë të këtij viti. Kjo rritje, sipas Bankës Qendrore, vjen pas një periudhe 6 muajore kur interesat për depozitat në lek dhe euro ishin fiksuar respektivisht në 1.9% dhe 1.1%. Ekspertët shpjegojnë se bankat mund të kenë ndjekur një politikë të tillë për të bërë tërheqëse depozitat, qoftë për të rritur likuiditetin me qëllim që të kenë më shumë para në dispozicion për të dhënë kredi më pas, por edhe për të thithur kursimet e emigrantëve, pasi rritja e interesave përkon me nisjen e sezonit veror. Në kërkim të kthimeve më të larta në sistemin bankar, kursimet e individëve u rritën me 10.4% gjatë muajve prill-qershor, në krahasim me 3 muajt e parë të vitit. Rritja është vënë re qoftë në monedhën vendase, ashtu edhe në valutë. E kundërta ka ndodhur me depozitat e bizneseve. Referuar të dhënave të Bankës së Shqipërisë, derdhjet nga kompanitë shënuan ngadalësim të normës së rritjes për të dytin tremujor me radhë në 14%. Kjo vërehet si tek fondet në lek, ashtu edhe në valutë.